Përshëndetje. Sot përfitoj nga rasti për të komunikuar me qytetarët një vendimarrje shumë të rëndësishme të Këshillit të Ministrave, por dhe për të ilustruar rëndësinë e kësaj vendimarrje, disa referenca ekonomike që tregojnë se sa të lidhura janë reformat me njëra tjetrën. Sot Këshilli i Ministrave ka kaluar nga ana financiare, sigurisht dhe nga anë të tjera, paketën e reformës në drejtësi, ku pikat më të rëndësishme janë financimi i reformës në drejtësi. Vlen të përmendet që ka pasur një proces goxha të gjatë dhe të vështirë në negociatën me Komisionin e Reformës në Drejtësi, Komisionin Parlamentar, pra. Dhe me rëndësinë që qeveria i jep reformës në drejtësi, sot paketa kaloi e plot me një kosto financiare të domosdoshme prej 1.8 miliard shtesë në funksion të gjithë elementëve që duhen përmirësuar në drejtësinë shqiptare, në sistemin e drejtësisë, kuptohet në formatin financiar të cilit i referohem unë. Për qytetarët, paketa ka të bëjë me rritjen e pagave, me rritjen e numrit të punonjësve dhe mbi të gjitha me koston e ngritjes të institucioneve të reja që janë referuar në të gjithë paketën kushtetuese të reformës në drejtësi. E thënë me një fjalë, sot qeveria kaloi financimin e plot të reformës në drejtësi. E gjithë kjo atmosferë e një reforme të jetë të rëndësishme siç është ajo e drejtësisë, natyrshëm do duhet ta lidhim me imazhin e vendit dhe me përmirësimin e indikatorëve ekonomik. Kemi thënë që reforma në vite do të reflektojë në ekonominë shqiptare, në investimet e huaja, në besimin e qytetarëve në radhë të parë dhe sigurisht në besimin e investitorëve. Dhe gjej rastin të sjell në vëmendje të qytetarëve që indikacionet ekonomike që furnizojnë trendin e rritjes ekonomike janë të gjithë pozitiv. Sot, besoj, qytetarët kanë parë një deklarat, një botim, për sa i përket konkurrueshmërisë së Shqipërisë. Për ta thënë thjesht për qytetarët, konkurrueshmëria e Shqipërisë është sa tërheqëse është Shqipëria për të bërë biznes, dhe sa e lehtë është jeta e një sipërmarrësi, vendas apo i huaj në Shqipëri. Dhe më duhet të them që ky dokument është bërë nga një forum shumë i rëndësishëm dhe prestigjios që quhet Forumi Ekonomik Botëror. Dhe i referohet dokumentit Indeksi i konkurrueshmërisë globale 2016-2017. Shqipëria ka një përmirësim serioz prej 13 vendesh. Nga vendi 93 është përmirësuar me 13 vende dhe ka shkuar në vendin e 80. Kemi lënë mbrapa vendet e rajonit, siç është Greqia, siç është Serbia, Bosnja-Hercegovina dhe sigurisht që kemi akoma më shumë rrugë për të bërë. Nuk dua të lë pa përmendur që tashmë nuk është më një klishe politike, por është një realitet ku sipërmarrësit dhe qytetarët pranojnë edhe për shkak të ndjesisë së tyre të përditshme që klima e biznesit është përmirësuar dhe sigurisht që dhe ekonomia e vendit
ka filluar të reflektojë drejt për së drejti përmirësimin nga shifrat makro në detajet e përditshme të jetës ekonomike të familjeve dhe të qytetarëve. Dhe për këtë arsye, për ta ilustruar, kam sjell edhe indeksin e tregtisë me pakicë. Indeksi i tregtisë me pakicë është një statistik indirekte shumë e rëndësishme për të treguar se çfarë ndodh aty tek rrënjët e ekonomisë shqiptare, tek konsumi, tek fuqia blerëse. Dhe nuk është një statistikë e jona, pra e qeverisë, por është një statistikë e Instatit. Dhe në tremujorin e dytë të vitit 2016, indeksi i volumit të shitjeve në tregtinë me pakicë është rritur 6.2%, një rritje e konsiderueshme që vlen të përmendet dhe të ndahet me publikun. I solla këto element jo pa qëllim, për të treguar se të gjitha ato paketa reformash të bëra deri tani nga qeveria që kulmojnë me reformën në drejtësi, midis të tjerave, shumë e shumë, të mirave, mbi të gjitha, kanë dhe të mirën ekonomike që reflektohet në përmirësimin e përditshëm të jetës së qytetarëve. Faleminderit.